Dashur miq, përsipari, së bashku me të gjithë ju, marr pjesë në dhimbjen e thellë të familjeve që lutojnë për të humburit e tyre në rënojat e tërmetit shkatrimtar të natës së kaluar. Rasti i deshi që në momentet e para pas lëkundeve të forta të gjendesha pranë familjarëve përballë një rënoje të madhe ndurës, prej ku forcat tona ndërhyres ndorën një ndër viktimat e para. Të zvaroj kur për jetimin për dhimbjen që i vllai pati për motrën. Duhet të përcjell gjithë familjarët viktimave ngushtinë dhe mia më vëllazërore në këtë orë tragjike për ta dhe dua po ashtu të siguroj të gjithë familjarët e tjerë që presin me zemrën peshë dhe me syt nga rënojat se do të bëjmë deri në fund gjithçka që të shpëtojmë çdo fatkeq që fatmirësisht ende merr frymë në rënoja. Trupat tonë ndërhyrjes janë angazhuar që të gjitha, qysh momentin e parë dhe po bëjmë çka mundemi. Kanë arritur të nxjerrin gjallë ngarmadhe plot 41 persona deri në momentin që po flasim. Ndërkohë kryetari i shtetit dhe qeverisë evropiane më kanë njoftuar në fillim ditës se do të nisin skuadra speciale emergjencash, duke më kërkuar t'ju përcjell të gjithëve ndjenjën e tyre të fortë solidariteti ndaj popullit shqiptar në këto orë të vështira, si edhe në radhë parë mbushëllimet e tyre më të sinqerta për familjet e viktimave. Kanë mbritur të parat trupat speciale të Kosovës me porositë presidenti Thaçi, i cili më ka shprehur të gjithë solidaritetin dhe gatishmërinë e shtetit vëllat Kosovës në këtë moment kur Shqipëria është goditur nga një fatkeqësi kaq e madhe. Kanë mbritur tani më helikopter ushtarak të ndihmës specializuar italiane, si dhe një skuadër nga Malizi. Ka kaluar kufirin e Kavijës një autokolon forcash nga Greqia dhe janë drejt Rinasit, mjetet ajrore të emergjencave nga Italia dhe Greqia përsëri, po ashtu nga Turqia, Franca, Serbia, Rumania e Kroacia. Gjermania ka vënë lëvizje mekanizmet e saj të solidaritetit, ndërsa ambasadat e Shtetit Bashkuar të Bashkimit Evropian kanë komunikuar qysh herët mëngjes nga dëshpërimet e tyre më të madhe në mbështetjen e Shqipërisë. Motra dhe vëllezër, kjo fatkeqësi kërkon një kurajë të jashtëzakonshme, durim të madh, solidaritet njerëzor të veçantë dhe sa më shumë qetësi. E di që kurajoja, durimi e lërëm pasaj qetësia janë më të leta të thuen se sa të gjënden në këtë situatë kaq ekstreme për ndjenjat tona. Por së bashku dhe përballojmë edhe këtë pabesit madhë natyrës. Qeveria ka dalë në teren qysh në momentet e para dhe është në krye detyrës. Por sot, gjithkush ka diçka më shumë se zakonisht për të bërë. Mjekët e infermierët për qindat plagosur që duhen kuruar, të gjithën e tjerët për mijat prekur nga dëmet që duhen mbështetur. Një fjalë e njohur thotë si do qoftë, çfarë nuk të vret të forcon, dhe besomni se plaga e sotme e madhe do të na bëjë më të fortë nesër.